Është kohë ofertash dhe do ndalemi në fakte disa prej ofertave më fantastike që mund keni hasur ndonjëherë në këtë program apo programet e tjera, sepse BC TV është në studio. E kur vjen BC TV, ju e dini që është Superdori këtu me ne. Superdori, mirë erdhe. Mirë se ti gjeta. Ja. Sot janë prapë me tabel. Me tabel dhe a kisha të drejtë që thash janë një ndër produktet ose një ndër ofertat më të mira që keni patur ndonjëherë? Vetëm 19.000 lek ose 1.900 lek, apo jo? Pa tjetër, Alban. Duke qënë se e kemi bërë dhe njëherë një reklam të tilë, ku se cilin nga produktet në tryez ishte vetëm 1.900 lek, kemi pasur kërkesat të tepërta për të ripërsëritur. Ndaj dhe ne në këtë muaj vim me top produktet që ju veti keni zgjedhur dhe i sjellim në ofertë. Nuk kemi vetëm një produkt për asiert e tjera, kemi disa produkte ku se cili vjen në ofertë për vetëm 1.900 lek. Absolutisht, shipo, vesht 4, syt 4 dhe telefonat në dorë për të parë se çfarë oferta ka për të na sjellë Dori e për të formuar numrin e BC TV-s që gjithmonë e keni të shfaqur poshtë në ekran për të bërë pjesë e kësaj familje të madhe me plot oferta. Pikërisht, Alban, unë nuk po humb kohë dhe po filloj me një ndër produktet më të kërkuara për ju këtë muaj të fundit. Këni brace janë pikërisht këto këmbëza të vogla që vendosen në gjuhë, të cilat që kur i kemi prezantuar për herë të parë me Albanin, janë shndërruar le të themi në një hit. Sepse nuk e kanë gjetur veten vetëm personat e moshës së tretë, të cilët kanë vështirësi me gjunjët, me përthyerjen e tyre, me ngritjen nga koltuku, me ngritjen nga krevati, por edhe të rinjt, ata që pëlqejnë të ngjisin male, të bëjnë ecje të gjata apo edhe ciklistët, sepse kjo është një zgjidhje për të gjithë ata që dëshirojnë që përthyerja e gjurit të tyre të stimulohet nga një gjunjës duke lehtësuar punën e gjurit. Ne albanë dim fare mirë që e gjithë pesha e trupit ton apo gjithë aktiviteti që ne kemi gjatë ditës rëndon tek gjuri apo jo. Gjunjët e mbajnë gjithë peshën, gjunjët. Ndaj kur ecim shumë, kur jemi të lodhur, kur jemi pa qejf, gjithmonë mbajmë gjunjët dhe themi na u kuputën gjunjët. Është edhe shpreha popullore, jo më kot ekziston, sepse pikërisht e gjithë pesha dhe lodhja aty sforcon. Këto gjunjëza pikërisht këtë realizojnë, duke u lidhur dhe duke u vendosur në këmbës me përshtatjen e tyre, falsustave çeliku që kanë në pjesën e brendshme dhe un po i tregoj, bëjnë të mundur përthyerjen. Në momentin që këto gjunjëza përthyen, ato bëjnë të mundur stimulimin e gjurit, shtytjen e tij, siç edhe jeni duke parë me kaq shumë forcë dhe gjuri nuk do të lodhet më për të përthyer sepse do të stimulohet nga këto gjunjëza. Është perfekte dhe na e kanë preferuar dhe na kanë falendëruar shumë kryesisht mosha e tretë. Dhe ne ju kemi falendëruar që na keni zgjedhur sepse edhe ju vetë keni parë se sa lehtë tani më çojnë nga koltuku, nuk keni më nevojë për të mbajtur te nipi mbesa apo te dorezat e koltukut. Në fakt po, shumë e drejtë, mosha e tretë, por edhe sportistët ja u kanë ditur shumë përnder për këtë sepse i kanë ndihmuar her pas here për problematikat e ndryshme që mund të kenë me këmbët dhe me gjunjët e tyre. Kështu që një çmim fantastik i tillë prej 19.000 lekësh ose 1.900 lekësh për një produkt i cili realisht me plot kuptimin e fjalës ja u lehtëson jetën, nuk është asgjë. Asnjë gjë. Të mendosh që të rikthehet aktiviteti alban është vërtet një dhuratë shumë e madhe. Ndaj mos e përdorni vetëm për veten tuaj, por mund ta jepni dhe si dhuratë për gjyshin tuaj, për prindrit tuaj apo edhe për një mikun tuaj sportist, siç e tham dhe pak më parë. Në këtë moment unë ja u rikujtoj ofertën nga çmimi më parshëm 3.990 lek, ju e fitoni një këmbëz gjuri për vetëm 1.900 lek. Unë po e aktivizoj ofertën dhe do ju tregoj dhe mënyrën se si vendoset. Jepi ta bëjmë. Po, 3, 2, 1. U aktivizua. Ankandi u hap, filloni telefononin. Vetëm 1.900 lek dhe ju fitoni këto gjunjëza, të cilat ne kemi vendosur dhe në manekin për t'i demonstruar se sa lehtë ato vendosen. Okay. Un po e kthej Alban për t'u parë. Shikoni në mënyrë fantastike se si përshtatet me formën e gjurit. Ja tek e kemi, realizon një mbështetje perfekte me kofshën, me pjesën e pulpës dhe këto fasho që janë gjithsat e tyre përshtaten me çdo lloj mase. Pra le të themi që janë masë universale për çdo formë gjuri. Sustat vendosen në pikën ku takohet pjesa e kofshës me pjesën e pulpës. Në momentin që ju përthyeni këmbën, këto susta e shtyn këmbën tuaj duke e tendosur atë dhe duke lehtësuar ecjen tuaj dhe përthyerjen e këmbës. Dua t'ju theksoj edhe një kuriozitet tepër interesant, se cila nga gjunjëzat në momentin që ju e vendosni lehtëson peshën e trupit deri në 20 kg. Pra nëse i vendosni në të dyja këmbët, lehtësoni gati 40 kg. Pra gjunjët do na ndjejnë sikur vërtet jemi si flutura. Jo, prandaj po e bëja edhe këtë testin. Në fakt për para dhe rezistencën që ka dhe realisht rezistenca është shumë e madhe që do thotë që ju ndihmon më shumëti për të patur një përthyerje të mirë dhe pa shumë vuajtje të gjunjëve tuaj. Është një produkt shumë i nevojshëm për gjithë ata që kanë probleme të tilla dhe pse jo, zgjidheni.
sepse në këto momente kushton vetëm 1900 lekë. Ja u rikujtoj edhe një herë për të gjithë fatlumët që po na ndjekin, nga çmimi më parshëm 3990 lekë, ju e fitoni për 1900 lekë, por për ata që nuk e dinë, edhe pse dyshoj se nuk e dini tani më, si është mënyra se si mund ta përfitoni? Mjafton të telefononi në numrin që ndodhet në pjesën e poshtme, 04431 4364, është numri që Albania e dëgjon. Sepse është një numër realisht shumë i rëndësishëm dhe për të përfituar oferta tani, për të përfituar çështje ekonomike, të merrni produkte fantastike me çmime të jashtëzakonshme, duhet të mbajtur mend ky numri. Patjetër. Edhe është me rim dhe është lehtësisht i fiksueshëm. Por edhe për ata që nuk e fiksojnë dot, ne gjithmonë e vendosim në pjesën fundore të ekranit. Ndaj ju e keni numrin aty, telefononi tani dhe në këtë moment e një gjunjës, e cila është universale dhe përshtatet për çdo lloj formë këmbe, dhe lehtëson lëvizjen, përthyerjen e gjurit dhe aktivitetin tuaj pavarësisht nga mosha juaj. Në këtë moment, nga 3990 lekë kushton vetëm 1990 lekë, vetëm një gjunjës, patjetër, dhe brenda në paketim do të gjeni dhe susta rezervë që me kalimin e viteve, nëse dëshironi t'i ndroni sustat e çelikut, edhe pse ato janë tej mase rezistente duke përballuar pesha nga më të mëdhat, ju i keni sustat rezistente. Tani, oferta tjetër cila është, ose më saktë produkti tjetër që ke sjell, po prapë me 19000 lekë ose 1900 lekë, cili është? E kemi quajtur shkopi magjik, që çfarë do lloj gjëje që prek e shndron në 1900 lekë. E tani do preki një ndër produktet më të preferuara për femrat. Është Bio Shaper, i cili janë 3 korse në një paketim të vetëm. Po çfarë përmban ky paketim? Çfarë korsesh përmban? Zonat që ne dëshirojmë të perfeksionojmë, Alban, cilat janë? Filloj me barkun në radhë të parë dhe ndaj në paketim do të gjeni korsen që shikoni edhe në pamje. Është korseja që mbledh pjesën e kofshëve, ngrej të pasmet tuaja dhe mbledh totalisht dhe pjesën e barkut, pra pjesën abdominale. E bukura e kësaj korseje është që nuk ka asnjë tegel dhe kështu lehtëson veshjen e një fustani apo pantallona si të dëshironi ju. Kjo është korseja e parë që do të gjeni brenda në paketim, por gjithashtu dhe un po e kthej edhe në pjesën e pasme, paketimin original, do të gjeni dhe sutienat pas një tegel, të cilat rrisin masën e gjoksit tuaj deri në dy masa. Janë komplet mikrofibra i rosur duke eliminuar rrezikun e çdo lloj alergjie apo mungesë rehatie, le të themi, që zakonisht femrat e vuajnë këtë pjesë. Gjithashtu është dhe pjesa e tretë e korses për të pasmet. E jam e sigurt që do të habiteni sepse nuk kemi parë ndonjëherë korse për të pasmet të hapur në pjesën e pasme, siç mund të duket edhe në foto dhe në video që po ndjekim në këtë momente, duke ngritur vithjet tuaja dhe duke i bërë të duken më të tonifikuara. Por për të qenë më transparent me ju, un kam marrë dhe njërin nga pjesët e korses, sepse siç ja u thash pak më parë, do të gjeni tre të tilla. Mbaj në dorë kryesen që është për pjesën e barkut dhe për pjesën e kofshëve, për të treguar materialin. Është totalisht mikrofibër dhe me biokristale. Biokristale do të thotë që kanë një aromë fantastike, janë kaq të buta me lëkurën dhe duket sikur e ledhatojnë atë, duke eliminuar çdo lloj paknajësie apo mungesë rehatie, siç e thash edhe pak më parë. Këto vrimza të vogla që jam e sigurt që duken dhe me sy të lirë, bëjnë të mundur ajrosin e tyre dhe siç e shikoni, është kaq e butë dhe kaq gentile me lëkurën. Nuk ka asnjë tegel, ja u rikujtoj, dhe ngjyra jo më kot është zgjedhur e tillë. Kjo ngjyrë që ju shikoni në këtë momente, në momentin që e vishni në trupin tuaj, bëhet e paperceptueshme. Ndaj është zgjedhur ky kolor me shumë kujdes nga ata që e kanë prodhuar. Un mbaj dhe paketimin, po e tregoj në këtë momente. Ky është paketimi original që do të vinë në shtëpinë tuaj me 3 pjesë përbërëse. Në paketim pra do të gjeni 3 korse. Korsen e plot për kofshë dhe bark, korsen për të pasmet që bën të mundur ngritjen e të pasmeve tuaja dhe mbledhjen e masës abdominale, duke u dukur deri në 2 apo 3 masa më të hollë në pjesën e belit, gjithashtu dhe sutienat pas një tegel. Të treja këto, nga 4990 lekë, tani janë vetëm 1900 lekë për fatlumët që fitojnë tani. E aktivizuam! Ja! Këtë drejt kur thua në kanë Alban, sepse sasia është aq e limituar. 04431 4364 është numri që qëndron gjithmonë i afishuar në ekran për të gjithë ata që duan të përfitojnë për 1900 lekë Bio Shaper në këto momente. Dhurat ideale për çdo femër, një zgjidhje për të dukur gjithmonë në formë e për të adhuruar veten. E ne kalojmë prapë tek femrat Alban. Okay. Kalojmë te produkti tjetër i cili është produkti Star Bra, janë sutienat me ngjitje. Pra sot kemi sjellë zgjidhje për të gjithë. Zgjidhje kaq inovative, le të themi, ndonjëherë
deri diku edhe të padëgjuara. Këto sutjena nuk kanë asnjë rip, siç edhe mund ta shikoni, ngjiten në pjesën e gjoksit dhe nuk kanë ripa as në pjesën e sipërme, as në pjesën e pasme. Ato ripat e sikletshëm që ju bëjnë dhe ju shkaktojnë tepër problem kur duhet të zgjedhin fustanin e preferuar, e gjithmonë gjysmat e rrobave nga paraatia e ripave mbeten aty në dollap. Tani jo më, sepse ja ti kemi. A nuk duken pak si çudi bërë se Alban, sepse kur i shikon? Realisht janë çuditshme. Shumë të çuditshme. Janë çuditshme sepse gjëja e parë që mendon është ore ku janë ripat. Dhe pastaj është kënë gjitë si këtu brënda, që është shumë i fort, dhe në gjitë i gishti, që e siguron të gjithë komfortin, pa tjetër Alban. Për të gjithë ata që pyesin po sa reziston kënë gjitë, sepse është një ndër pyetjet më të shpeshta nga femra. Nuk mbaron, sepse nuk është një ngjitës provizor, le të themi, por është silikoni ngjitës, i cili reziston me vite e vite të tëra. Përdorini kur të dëshironi ju, sepse jo vetëm që do të shpëtojmë në fund nga ato rripat e sikletshëm, por po ta shikojmë me vëmendje, sepse Albani ti i ke edhe në dorë, faleminderit. Kemi pjesën e rripave në pjesën qendrore. Këto rripa bëjnë të mundur që kur ju ti shtrëngoni, të fiksojnë patjetër sutienin që keni vendosur dhe gjithashtu të bëjnë rritjen e masës deri në dy masa më shumë, siç mund ta shikoni. Pra ju mund ta lironi ose mund ta ngushtoni sipas dëshirës. Po ja u tregoj edhe një herë pjesën e pasme, janë totalisht të pastra, ne e kemi hapur vetëm për demonstrim. Paketimi vjen origjinal siç u pa dhe pak më parë. Ky është silikoni i cili shikoni çfarë ngjitje realizon, një ngjitje e sigurt. Disponojnë versionin e zi ose në versionin bezh në çdo lloj mase që ju dëshironi. Produkti është prodhim nga Anglia, Alban, dhe oferta e ndezim ankandin edhe për sutjena Star Bra vetëm 1900 lekë në këto momente. Dhe rikutoj për ata që nuk e mbajnë mend, ky produkt çmimin origjinal e ka 3990 lekë, por tani vetëm nëse nxitoni dhe telefononi në numrin e poshtëm e fitoni për 1900 lekë. Ndaj nxitoni sepse i nxituari i fituari, themi ne. Absolutisht që po. Është një produkt tjetër i cili vjen me këtë çmim fantastik, por kemi një gamë produkter sepse Bisi TV sot ka vendosur të çmendet. Të jap produkte, nuk e di domethën, me një ofertë të tillë me ulje kaq drastike, mbi 60% ulje janë çdo produkt që ne kemi këtu, dhe t'i japi kështu grup që të gjitha, kështu që përfitoni nga rasti, ose se janë raste të ralla këto, po them. Është shumë e vërtet, por sasia është e prelimituar Alban, dhe këtu ta kujtoj. Prandaj i vran kan. Mosoni pastaj telefonuan, po nuk ishte sasi. Telefononi tani që të gjeni sasinë aktive me këto oferta që un po prezantoj. Un ja u thash, po. Mbaj në dorë. O, harmonie. Harmonie, të kujtohet. Kremi harmonie kemi prezentuar me aq shumë dashuri, ose siç mbahet më dhe është fiksuar kremi që është krijuar nga ekstraktet e kërmillit. Nuk ka vetëm ekstraktet e kërmillit, por ka dhe vitamina A, B dhe D, të cilat bëjnë të mundur një lëkurë tepër të butë, ideale për këtë stinën e ftohtë të dimrit që na çajnë duart apo kemi probleme me hidratimin e lëkurës. Mjafton një pikë, shpërhapet fare lehtë, edhe në këto momente nga çmimi më parshëm që unë e thash 5490 lekë, ju fitoni për vetëm 1900 lekë. Ka tepër sasi të limituar, ndaj nxitoni sepse ja ku po aktivizojmë ofertën. Nga 5490 lekë, në këtë moment e kushton vetëm 1900 lekë, është kremi i trupit, plot 150 ml, i cili ju zbut lëkurën, jo vetëm të trupit, por edhe të duarve tuaja. E që është më rëndësishme, jo vetëm që do të hidratohet lëkura, por ka dhe një aromë fantastike. Duhet të aprovoni që të më besoni 1900 lekë kremi i trupit në këtë moment. E për të mbyllur Alban, do kalojmë te biçikletat, po. I bëj thirrje dhe kërkoj vëmendjen e të gjithë atyre që kanë një biçikletë në shtëpinë e tyre apo kanë edhe fëmijë që i pëlqen të përdorin biçikletat. Ne do t'ju prezantojmë një aksesor kaq të bukur dhe të nevojshëm që është më rëndësishmja. Jan pikërisht shiriti i dritave LED, të cilat kanë nga 20 drita në secilin shirit, vinë në versionin blu ose në versionin pink dhe ju e zgjidhni sipas dëshirës. Këto drita jo vetëm që do ta bëjnë kaq të bukur biçikletën tuaj dhe askush nuk do të qëndrojë dot pa kthyer kokën kur të kaloni, por ç'është më rëndësishmja, mendoni për të dashurit tuaj dhe për sigurinë e tyre. Në momentin që vendosni këto lloj dritash në gomat e biçikletës tuaj, sepse përshtaten në çdo lloj gome, do të ketë një eliminim të rrezikut për incidente apo aksidente rrugore, sepse tani më çdo ciklist nuk do të jetë më i padukshëm siç ndonjëherë akuzohen, sepse mbajnë vetëm një tabelë të vogël në pjesën e pasme. Tashmë? Asnjë biçikletë nuk do të shpëtoj pa u parë. Më padukshëm se kaq nuk ka shanse, për vetëm 1900 lekë. Dhe janë dy shërita të tillë, pra mjafton një paketim për një bicikletë. Përdoren me bateri dhe janë rezistente ndaj ujit dhe lagështirës. 1900 lekë nga 3990 lekë. Nxitoni, numrin e keni gjithmonë të afishuar edhe në pjesën e poshtme. Dhe mos thoni asnjëherë që Bisi TV dhe Report TV nuk sillen oferta fantastike. Më bukur se sot nuk mund të bëj. Unë mbyll ankandin për ditën e sotme. Faleminderit, Dori, shumë. Kënaqësi, Alban.